Edi Rama nuk ka lajme të mira për shqiptarët. Gjërat janë çdo ditë më keq, nuk do të ketë më energji natën. Kriza që ka mbërthyer gjithë botën po ndihet jashtëzakonisht shumë në Shqipëri. Një rritje shumë e madhe e çmimeve të produkteve kryesore ushqimore dhe të çdo gjëje tjetër. Dy janë problemet kryesore që po haset bota tani. E para është kriza e naftës dhe e dyta kriza e energjisë, gjithnjë sipas kryeministrit ton Edi Rama. Në një takim me importues, eksportues dhe përfaqësues të zinxhirit të furnizimeve me mallra të shportës, kryeministri deklaroi se bizneset e mëdha duhet të mendojnë seriozisht për prodhimin vet të energjisë me panele diellore, ndërkohë që qeveria do të mbështesë edhe familjet që duan të investojnë për të tilla panele. Gjërat janë çdo ditë më keq, të gjitha vendet po gjenden në një situatë krejt të paparashikuar dhe të paparashikueshme të rritjes së vazhdueshme të çmimit të energjisë. Dhe frika nuk është rritja e kostos, por mundësia e mungesës së energjisë. Ne kemi marrë përsipër diçka që e konsiderojmë të domosdoshme për të mbajtur një frymarrje normale për një kohë të vështirë për të gjithë, mos rritjen e çmimit për familjarët dhe biznesin e vogël, ndërkohë që për pjesën tjetër është diskutim tjetër. Bizneset e mëdha duhet seriozisht të mendojnë për të investuar në vetë prodhimin e energjisë, pa pretenduar që të bëhen prodhues për të gjithë sistemin. Ne po përgatisim një plan për të mbështetur familjarët, nëse familjet do të duan të investojnë për panele diellore dhe bizneset që duan të prodhojnë energji për fabrikën e tyre gjatë ditës. Problemi është që nuk do të ketë energji natën, por në kushtet e një fabrike që aktivitetin kryesor ka gjatë ditës, kjo është më e arsyeshme, ka thënë Rama. Kjo nuk ka lidhje vetëm me luftën apo krizën, por me të ardhmen. Çdo biznes i madh që ka konsum energji të lartë, që investon vetë për energjinë me panele diellore, bën një investim jashtëzakonisht arsyeshëm dhe me përfitim të madh në kohë, u shpreh kryeministri Rama. Pra periudha e errët për ne shqiptarët s'pas ka të mbaruar. Filloi me tërmetin, më pas për dy vite ishte pandemia e Covidit, dhe tani kriza e thellë ekonomike që për një popull të varfër si ne ndjehet më njëherë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.